Në 2025 do të jetë 15 miliard lek, me një rritje prej afro 4% në krahasim me buxhetin e vitit 2024. E thënë ndryshe, fondet për bujqësinë do të jenë 673 milion lek më shumë se 2024. Ndërkohë që nëse analizohen me zëran, me anë të këtij buxheti do të mundësohet që 4.4 miliard lek të shkojnë për mbështetje direkte për fermerët dhe sipas projeksioneve të Ministrisë së Bujqësisë, bashkimi i operatorëve do të jetë sërish në fokus të skemës për vitin 2025. Gjatë vitit të ardhshëm, objektivi i Ministrisë së Bujqësisë do të jenë siguria ushqimore, për të cilën janë parashikuar 2.6 miliard lek. Për infrastrukturën, ujitje, kullim dhe mbrojtje nga përmbytjet, është rezervuar fondi prej 2.9 miliard lekësh, ndërkohë që do të vijohet me zhvillim të qëndrueshëm të peshqimit e ekonominë blu, si dhe zhvillimi i kapaciteteve administrative dhe institucionale, bashkëpunimi me aktor, inovacioni dhe digitalizimi. Për vitin 2025, pritshmëritë janë që eksportet bujqësore të arrijnë në vlerën e 55.8 miliard lek, ose 560 milion euro.